që të gjithë kanë thirrur në islam, në adhërim në një zot. Pra shtim shumë e rëndësishme dhe vul e asaj se çka thonë njerëzit djathtë të majtë, fe tjetër të Zotit nuk ka. Fe tjetër pejgamber të Allahut nuk kanë pas. Fe tjetër nuk kanë qiell e as në tokë që Zoti është i kënaqur me te. Fe e këti zinxhirit gjatë të mira pejgamberve të madhe të Allah Azza wa Jall, që të gjithë kanë thirrur në një zot. Ka thonë Allahu i madhruar: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Ne dërguam në çdo popull të dërguar, të çdo ummet i dërguar pejgamber, që të gjithë ju thanë njerëzve adhurojnë vetëm Allah, e largojuni adhurimit të shejtanëve, pra largojuni feve tjera. Andaj që të gjitha ta të bekuar që nga Nuhi alayhi salam, e radhazi pejgamber pas pejgamberi deri te Isa alayhi salam dhe deri tek Muhammed Mustafaja sallallahu taala alayhi wasallam, që të gjithë ju than popujve të tyre: la ta'budu illa Allah, mos adhuroni tjetër kënd o ju njerëz pas Allahut të madhruar. Gjithashtu i than popujve të tyre: ja komi budullahi, ma lekum min ilahin gajr. O popullë, mënyrë përgdhelse, mënyrë të but, mënyrë të mëshërshme, më mëshërshëm se sa prindi që e lutë fëmiju në vetë për ndonjit mirë ti tardhme. O popullë, adhërojën e Allahut, nuk keni zët jetër jo pas Allahut. Këj është slogani pejgamberëve të Zotit ndaj popujve të tyre. Që të gjithë pejgamberë të Allahut ishin musliman, që nga Nuhi alayhi salam, i cili mes tjera është tha: wa umirtu an akuna min al muslimin, unë jam ordhruar të jim prej muslimanëve. Nuhi pa thot, e Nuhi në fillim të dunjas, pas taj radhaz e pejgamer mas pejgameri, e rrë dhe dikur Ibrahimi alayhi salam dhe Jakubi një piti alayhi salam, për të cilet Allahu në tha se ishin në islam dhe thërën në islam. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. كويتيت يا محمد صلى الله عليه وسلم كور زوتي إثا إبراهيم درزاه ننشتري الله أضري بتم الله عز وجل قال أسلمت لرب العالمين. إبراهيم إثا يكم درزو أرزوت تجثسيس رب العالمين إتينا يم ka në adhërë tjetër pas lartë madhërisë të ti. Wa wasa biha Ibrahimu benihi wa Jakub: ja beni, inna Allah astafa lekum ud-dine fela temutunne illa wa antum muslimun. E Ibrahimi i porositi bit e tin këtë fe, po dhe Jakubi ma staj, si Jakubi ma van nip, që të dytë u këshën thonë bive të tyre: o bijtë e mi, Allahu në zgjodhi fenë islame për ne dhe për ju, pra mos vdesni ndryshe vetëm duke qenë musliman. Zotën, kjo është këshilla më e mirë dhe më e shtrejtë që prindi i ja lënë pas fëmijët: o bijtë e mi, adhuroni Allahu. Adhëron Allahun rrujës e vdes ndryshe vetëm duke qenë musliman. Më pas erdhe Jusufi alayhi salam, i cili luti Allahun azza wa jall
që t'ja mundësoj të vdes si musliman, anëpse ishte pejgamberi Allahut dhe kishte jetuar si musliman. Tha Jusufi alayhi salam, قال ربي قد آتيتني من الملك. O Zoti jam, këta i tha pleshni, që kanë thonë në lemaja tefsirit, pleshnia i tha Jusufi kur e vrejti se erdhi koha me dal pej dynjaje. Rabbi qad atejteni min el mulk. O Zoti jam, ti më ke dhënë mua pushtet, pushtet madhe dhe Allah. U alem të nimin të vile le hadith, dhe më ke mësu mu që shmi komentue andrat. E pas ta i më bashku e prin të mije, ndodhe që kanë ndodhe, fatir e sema vati vë lërd. Ti o Zoti je kriju e si qive dhe i tokës, anta walijë fi dunja wal akhira, ti je kujdestar i imi në këtë dunja edhe në ahiret. Unë këto të kam ty Zot, po edhe në ahiret të tikthehem o Zoti jam. Të vëfëni muslimen, ma mundësa me vdekë si musliman. La ilaha illallah. Ma mërë shpirtin duke qenë musliman, wa alhiqni bis salihin, edhe më takan mu me burat më dhe jo Zoti jam. Ka për qëllim me babën e vet, Jakubin, me gjyshin e vet, Ishakun, me shtërgjyshin e vet, Ibrahimin, dhe me ata burrat më dhej të cilët kanë qenë musliman, kanë jetuar si musliman, edhe kanë vdekur si musliman. Pasta erdhi Musa alayhi salam, i cili tha, وقال موسى يا قومي إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. O populli, nëse keni besuar Allahut, atëherë ti mbështetni, tawakkul në Allah. In kuntum muslimin, nëse vërtet jeni ju musliman. Musa po i thotë çifutve, nëse vërtet ju jeni musliman. Bile, edhe magjistarët në kohën e Musaut, pasi që kanë ndodhur dhe ndodhi mes ti dhe mes magjistarëve të Firaunit që dolën në debat, edhe ata pranuan Islamin, e pranuan Musën për pejgamber dhe Harunin, i kërcënua ashpër dhe rënd dhe vrasht Firauni se kam ja bo këte dhe këte dhe këte, kam i vra dhe mi goshdu, mi krydzu e tjere e tjere, ata lutën me vdekë si musliman. Tha Allahu për ta, Rabbena e fërgalejna sabrën, o Zëtë, në këte që ka dëmë në gjithë neve, në që ka përna kërsnë neve Firauni, pra në vdekje, në nazab, në tortur, që në sabrë, që në sabrë, o Zëtë. E ati që Zoti sabër, me marrë me prej e mërije, ka pak, ka pak, sabër ka. Khubejbi ka pas sabër, edhe me sabërën e vetë, kërë mërën me kaset, edhe ka pak, ka pak, pja prej në mishin, në prezencë të numërit matë me kazëve, për të hakmarrur, për viktimat që kishin pësuar në luftën e Bedrit, për të hakmar në emën pejgamberi dhe shokve ti, as of nuk bënd të bile. Vecë o lutë të kondërtynë, o lutë të kondërtynë, dhe i risa i humbi vedia dhe shkajta Allah, o Zohë qëllë. Këta për lutë në zëtë që në sabër, dhe jo të mkaqë, u të vëfëna muslimin, dhe mërë në shpirtin në zëtë, duke qenë musliman. Mërë në shpirtin në zëtë, duke qenë musliman. Pra o lutë Jusufi a.s. O lutë në këta magjistar, burrat më dhej, me dekë musliman, dhe morin gjallë musliman. Dhe kështu më radhë, që të gjithë pejgamberët e Allahut, dhe pasus të tyre, ishen musliman dhe thërën në Islam. Deri të Isau a.s. dhe shokët e Isaut, havarijinët, të cilët thanë, قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمين
يثاني صوت نيكم بسور نيكم بسور عندي تيويس دشمه بنو دشمتار سنيمي مسلما نيجي دوهت كبتوار se fejt tjetër të vërtet pas islamit asë njëherë kur nuk ka pasur dhe se të gjithë pejgamber të zotit kanë qenë muslimë. Aje punë është të kryer dhe aje cili dëshën në këtë, aje dëshën në këtë islamin dhe ka zbrasirat më dha në akidin e ti. Pra gjithë mështë pejgamber të kanë qenë në një din, në një akide, në një besim, në një fej, aje është islami. Qëka dhe të thëtë se? Në bazë e kanë pasë një fej. Sepse të gjithë kanë thirur në adhërim të Zotit. Të gjithë kanë thirur në fjallën La ilaha illallah. Të gjithë kanë thirur në besim në ditën e gjikimit. Të gjithë kanë thirur në besim në gjenet dhe në gjehnem. Të gjithë kanë thirrur në kryerjen e farzave të Allahut dhe në largim dhe distancim nga haramet dhe ndalesat që ka bërë Zoti. Të gjithë kanë thirrur në besim të pejgamberëve, në besim të melaçeve, në besim të kaderit, në besim ditës gjykimit dhe këtyre në shtyllat e imanit. Çka do të thotë se Islami në bazë ka qenë një.